Balla. Zoti kryetar, nderuar koleg, besoj që ky projekt ligj sjell në kuvend adresimin e një shqetësimi që çdo deputet, kryesisht përfaqësues i zonave bregdetare turistike dhe atyre liqenore, pse jo, lidhur me nevojën për të pezulluar përgjatë kulmit të sezonit turistik, edhe pse Shqipëria jonë po zhvillon një sezon turistik përtej, le të themi, sezonit veror, megjithatë vihet re që në shumë zona turistike, dhe kam qenë dëshmitar bashkë me kolegë deputet në zona turistike, kur vazhdojnë proceset ndërtimore ngjitur me hotelet, duke pamundsuar pushimin për pushuesit, dhe për këtë arsye kemi propozuar që në këtë projekt ligjin për turizmin, të pezullohen punimet e ndërtimit përgjatë kohës sezonit turistik, duke garantuar një zhvillim më të qetë të sezonit dhe cilësi më të lartë të ofertës turistike në vendin tonë. Dhe gjithashtu, me qenë se po diskutohet ky projekt ligj dhe ka pasur prej kohësh disa propozime që kanë të bëjnë me sigurimin e një kuadri më të përditësuar dhe fleksibël të kategorive të strukturave akomoduese në përputhje me zhvillimet e tregut turistik, po ashtu edhe ndërhyrja që në fazën e projektimit dhe të lezë ndërtimit për gjitha strukturat akomoduese, se ajo që ka ndodhur shpesh në Shqipëri është që një strukturë nis për pallat dhe përfundon hotel. Dhe mendoj që në fillim duhet nisi për hotel dhe duhet përfundojë hotel. Dhe gjithashtu një çështje tjetër ka të bëjë me unifikimin e procedurës kategorizimit dhe klasifikimit nga Ministria Përgjegjëse për Turizmin. Jemi në një moment historik të zhvillimit të turizmit në Shqipëri, por mendoj që pjesa që lidhet me kategorizimin, pra me ato që quhet yjet, duhet të jetë diçka e standardeve më të mira. Referuar këtu në relacionin që do të kemi mundësi ta shohim në Komisionin Përgjegjës dhe atë për dhënie mendimi, eksperiencave më të mira, por nuk duhet të shkojmë larg, mjafton të hedhim një sy Greqisë dhe Kroacisë për mënyrën e kategorizimit. Yjet nuk mund të jenë më vetë shpallje e pronarit hotelit, por do të jenë një proces shumë i mirë dhe i standardizuar. Dhe pjesa tjetër ka të bëjë me regjistrimin elektronik të klientëve. Mendoj që jemi në kohën e duhur edhe këtë standard të vendeve të anëtare të Bashkimit Evropian ta kemi edhe në Shqipëri, pra në çdo hotel të Shqipërisë të ketë një sistem të integruar të regjistrimit të personave që rezidojnë, pra që akomodohen në atë strukturë hoteliere. Përfshirë këtu dhe një rast që e kam bërë publik bashkë me kolegët deputet Kavajës, zotin Gjuzi dhe zotin Rakipi, lidhur me pamundësinë, por dhe paaftësinë, në fakt, rasti i Bashkisë Kavajë është rasti më unik në Shqipëri, ku një bashki pjesën e administrimit të mbetjeve e ka lënë komplet jashtë kontrolli, dhe ndërkohë që strukturat akomoduese hoteliere, restorante duhet kenë pa asnjë dyshim dhe pa asnjë lëshim një vend të caktuar të tyre për administrimin e mbetjeve. Nuk mund shkojë hoteli apo restoranti t'i hedhi mbetjet në koshin e plerave të lagjës, por duhet ketë një gjë të përcaktuar, dhe po ashtu përmirësimi i cilësisë së dhënave statistikore turistike nëpërmjet regjistrit qendror të turizmit. Ne do kemi kohë ta diskutojmë këtë çështje plotësisht gjatë javës së ardhshme në komisionet, në dyja komisionet, edhe në seancën tjetër plenare, kështu që i ftoj kolegët deputet ta mbështesin projekt vendimin për shqyrtimin e procedurë për shpejtuar të kësaj ndërhyrje që është urgjente dhe e nevojshme në dobi të rezultateve më të mira të turizmit në Shqipëri. Faleminderit, kryetar.